Fazandimi është faza 2 e sheshit dhe ndërtimi i disa objektet që janë kuadrë të projektit të gjithë sheshit. Ne nuk kemi mundur me prit matutje, por kemi prit në kuptimin e zgjedhjes përfundimtare të problemeve në shesh. Nuk kemi mundur me fillu ndërtimin e objektet të para para në shesh, për arsye të kontestet që kanë qenë me AKP-n. Janë disa prona të cilat nuk kemi mujt me zgjidhë si problem me AKP-n. Tash fundi AKP-a e ka përshpejtuar çështën e privatizimit atyre lokaleve dhe po besoj që me pronarët e ri të atyre objekteve që kanë qenë në administrim në AKP-a, do të mund të hyjë në aranjmone të reja për ndërtimin e disa objekteve që parashihen në sheshat e sipas planit regulativ urban të kësaj zone. Në fakt, mendoj që vitin e ardhshëm dikun ka vjeshta duhet me fillu edhe fasadimi i këtyre objekteve kuadër sheshit që do të inkorporonte pastaj në tërsi një pamje të re bashkë me sheshin që është në ndërtim e sipër.